Dosjet e ish bashkëpunëtorve të sigurimit të shtetit do të kalojnë në procesin e digitalizimit për realizimin e projektit, por edhe për të plotësuar angazhimet që lindin nga ligji për dosjet, kryetari autoritetit ka kërkuar më shumë fonde dhe staf. Të ne kërkojmë një fond pagash të shtohet me 45 milion lek, ne kërkojmë madhra shërbime 5 milion lek për të garantuar sigurin, përsa e përket kapitaleve të trupzuara të brëndshme, ne kërkojmë 230 milion lek që përfshin investim dhe digitalizim. Pro kërkesave të saj janë renditur dhe deputetët e majorancës. Ministeri i Financave ka për shumë gabim që ka planifikuar investime kaq pak. Duhet planifikoj investime më shumë, sidomos për godinën, për të mbaruar investimin total të godinës. Kupton, për kemi një godinë ditore, kupton? Dhe pastaj gjatë vitit kemi mundësi të shikojmë se kemi edhe fond rezerv për probleme të tjera. Prej deputetëve të opozitës është kërkuar shkurtimi i fondeve për institucionet të tjera dhe mbështetja e punës për hapjen e dosjeve. Të hapen sa më shpejt dosje, të dalin sa më shpejt emrat atyre. Kjo është interesi publik. Ky është qëllimi që është ngritur institucioni. Jo për ndërtuar godina, zyra e këto. Ato para që ki ndërmën tjepëni për bunkerët, për shatrivanët, për këto, a mund të kalojnë me modelin që keni patur për digitalizimin e dosjeve të përndjekurve politikë, që u bërë një kohë shumë shkurtër, më të gabojmë për një 6 muaj, duke marrë një numër punojësish 6 muaj me kohë pjesëmër. Pas paraqitjes së kërkesave, Komisioni Parlamentar do të paraqes një relacion të plot mbi shkurtimet apo shtesat e fondeve.